Në një hadith Pejgamberi alejhi salatu wasalam po thotë se në ditën e kiametit ka me dal Kur'ani i thatë, ka me thonë: "O Zot, qiky filani e ka humbë kohën e vet, ka çu kohë të tëra, orë të tëra, minuta të tëra, ditë të tëra, të më lexu mua, sot pranoj ndërmjetësimin tim tash për këtë person dhe fute në xhenet." Do të çohet Ramazani, në formën të Allahut të çohet, ka me thonë: "O Zot, filani i biri filanit, në ditë gjata të Ramazanit, në ditë të ngrohta të Ramazanit, në ditë kur ai fyti i tij terrej për si një pikë ujë, e kishte ujë në dorë, por nuk e bënë për ata, thot ai për mua, u gju, ishte i vetëm, lutem Zot, që në këtë ditë, kur ai ka nevojë më shumë se për çdo ditë më parë, prano ndërmjetësimin dhe shefatin tim." Allahu xhele do të pranon shefatin e Ramazanit, agjërimit, që do ta bën për neve nesër në ditën e kiametit.